Fshati i Brodec gjendet në malësitë tetovës, me një pejsaz shumë të bukur të sharit dhe me një lartësi mbinetare për 1200 metra. Brodeci ka tokë mesatarisht pjellore, rafshnalta të skajshme e bjeshkë të larta. Në fshatin Brodec bën pjesë edhe bjeshka Kobilica, e cila ka një lartësi mbinetare mbi 1650 metër. Ky fshat ka popullsi etnikisht shqiptare, flasin gjuhën shqipe dhe kanë përkatësi fetare muslimane. Popullata e fshatit Brodec sillet rreth 1200 banor, kurse sot ky numër vjen duke u zvogëluar. Fshati Brodec ka parafërsisht 200 shtëpi. I pari bashkisë vendore në fshatin Brodec Bashkim Fejzullahi rrëfen historinë e bukur të fshatit Brodec. Brodeci si çdo fshat i Malësisë ka histori bajit bujshme ka. Për emrin nuk kemi informacion se nga ka ardhur. Ka gojdhëna sikur dikur ka qenë liçene kanë lidh Brodet këtu e ashtu Brodec në atë aspekt, po nuk është argumentuar. Histori ka të mjaftueshme si në luftën e parë, luftën e ditë, edhe para tinve, edhe luftën e 2001-shit, edhe ka histori edhe dhimbshme të luftës 2007. Kështu që ka mjaft shumë histori. Sa shpi është e sa banorë, ma herët se ka qenë të tasha, ka shpërngulje, pse largohen banorët nga Brodec? Brodec i vazhdimisht ka shpërngulje, dhe me thonë që nga vitet e 70 ka fillu shpërngulje, edhe për para viteve 70, për shumë numri vogël. Numri madh që është i shpërngulur është nga vitit 2001 deri në këtë moment. Do me thonë në vitin 2001, pas luftës, kena numru afer 1290 banor, ta është i afersisht janë 1950, kështu që i bjetë 350 banor janë më munges, edhe për kundër rritjes që vit lindin. Neve ka pas në zonës shkollë afer 300 zonës, ta është i ka dukundi 120 ose 140 nëse janë të shifrat sakta për afërsisht vitet e fundit. Shpi ka numron të 150, ka shpia që nuk janë shpërngullë definitivisht, mund të themi një 10 shpi, afër 160 shpi, 150 jetojnë zakonishtu. Arsit janë të shumë të një ndër arsit më kryesore është ajo e papunësis, infrastrukturës. Më thënë, të neve nuk ka komuna ka mund ose shteti ka mund siguron mjetë për rrugë, për punëtorët, për në zonë si të ka vitet e fundit edhe për punëtorët. Të shkon një punëtori duhet 100 euro të pagun mujtë vetëm rrugëtim. 250 euro dhe këtë rrogën, i bie që 50-40% rrogës talone për urtim, për rrugë. Kështu që më mirë i bjetë shkon me qira, të parit i e për qira, edhe as nuk lodhet, as orari punës i bje më i shkurt, se duhet një orë rrugë, nuk është punë vetëm e verës, është edhe e dimrit, është edhe e vjeshtës, që prejmë vjeshtë edhe derim prejmë verë, neve gjithë e dim, rruga nuk është ajo që duhet tjetë. Ka pengesat e veta, edhe për atë njëndër atë arsirë kryesore që shpërngulin është kjo. E dita është nuk ka arsim të qëndosh, kjo është që në bringose dhe më shumë nga gjitha, nuk ka arsim të qëndosh, dhe me thonë nuk janë asë një arsimtar adekuat deri para 4-5 viteve. Ta është i këto 4-5 vitet me insistim bashkisë lokale, edhe të këshillit prindve, dhe i diku janë afru, me thonë arsimtarët janë adekuat, po kush qëfar do londë të jep, arsimi ra nivelin 0, përgjithsi 0, edhe çdo kujt i dhimbset vetja i dhimbset fëmijët edhe më shumë se vetja, kështu që kanë marrë vendim që të largohen, të çojnë nxënësit nëpër tetov, të regjistrohen nëpër shkolla atje për të pasur një tarlë më të mirë. Ju jeni këtu. Unë më thonë njerëz se çe qëndroni këtu. Çka ju mban këtu qëndroni? Unë u shoh tërheq më shumë. Çfarë mirë ka fshati që mund? Unë jam këtu, po të them vërtetën, duhet të pabesueshme. Unë jam këtu që të kontriboj për fshatin tim, të ketë një tarë me pak më të mirë. Unë nuk kam qenë këtu,
prej në moshën 15 vjetë kam vepru në Tetovë dhe vazhdoj të veproj prapë në Tetovë, shku për gjithandej me punët e mija. Punoj privatisht, nuk jam me shtetë, me komunë, me sendë. Edhe mundohem që të punoj të apë kontributin tim bashkë me kolegët e mi për një talë me më të mirë, të nëzënësive më spari, të infrastrukturës, përgjësit jetës banove. Brodeci është nivel larsis bidetare, është 1050 dhe 1150 metrë larsis bidetare. Brodeci ka një klimë të mrekullueshme, qoftë verës, qoftë edhe dimrit. Ta është i neve pse jemi të varfër, është qëtër qështje. Vendi është shumë i bukur për çdo gjë, për çdo kohë, për çdo stin. Brodeci zakonisht është marrë me bujqësi dhe blegtori, më shumë me blegtori. Tashti puna e bujqësis që nuk merë një në bujqësi është një ndër arsjet shkaki ujit për para ishte koha, ashtu kishim një vij ose proj, si thonë, për vaditje që shfridzonim, e shfridzonim për mes fshatit. Koha e bën ndryshimin e vetë, është disa rrugë fillon të ecin me kerre, me sent, ndalëm atujnë për shkak se nuk ishte e mundshme më të kalonë në përfshat, edhe pa mundësia që të regulojmë në me ceva, me sent, për të po për vaditje të vazitje, është një ujë, një vend të kemi poshtë, është shumë pjellor, jashtë zakonisht shumë pjellor është, edhe për shkak të asaj tujt, të është e vend nuk levrohet ma, nuk punohet ma, nuk mbillet ma. Emrin vendje ka Ograda, i themi neve, dhe me thonë edhe një pjesë e kap të qesh, ma kështu janë emra që i kanë gjelë për dikur, edhe një pjesë tjetër e kemi pashtu shumë pjellore, është Bola Voda, ashtu kanë gjelë për atër ujë barë, si thonë, vendi. Kemi vendin tjetër pashtu pjellore, është për të reke, është pak më i vogël me tërkatror, po është edhe ajë shumë pjellore. Në thonë, pjesët tjera i kemi bjeshkën për para i kemi punu, edhe une si fëmi e kam bri, kur kemi pas vend dikur, e kam bri, kemi punu, kemi levru, kemi mbjell thekër, grur, tërshër, të ashti më, jo atje pas këtu nuk mbillet. Kjo është gjithë pasoj e uj që nuk kemi uj për të mbjell. Thonë, këtë në disa emra, ka dhe shumë emra tjerë, Sheligje, ka Cerni Vërf, ka Kaldërm, ka Shpele Kuqe. Jeta ka shumë vështirësi këtu, përsa i përket jetës, përshkak nuk, se nuk investohet, nuk punohet. Më shpari ndryqimin publik, për 7 vite, lirish mund them, tashti 8 vite ka, që e kanë bo njëherë komplet, edhe vitin e kalume e kanë bo komplet, po me defekte, për 3 mujë ditë prapë nuk kemi asë një dritë që punohet ndryqimin publik. Bëjmë kërkesa në komunë, nuk kemi tjetër ku të kërkojmë. Atje ku duhet kërkojmë, i bëjmë kërkesat tona, qoftë me shkrim, qoftë me gojë, qoftë me lutje, qoftë me gjithçka, nuk merren parasysh, dhe me thonë gjithë ato që i bëjmë, asë 1%. Edhe jemi demoralizuar me një farë aspekti, po tashti nuk mund t'a lëmë bashkë, se më nuk bëhet edhe t'a lëmë mos merrem i fare me ta. Prapë se prapë mundohemi t'a bëjmë pak më të mirë jetën këto. Nga Brodeci kanë perëndim? Kanë perëndim, nga Brodeci ka pas të më thonë për vitë e 70 apo numri vogël, pas luftës është rritë numri, pas diminishtë është rritë shumë, ndërkohë që neve kemi pritë, si çdo kush ka pritë që të bëhet më mirë pas luftë, që të mos kemi nevojë që kemë përëndim, po ja që e në ka detiru që edhe më shumë të ketë shpërngulje, biles, të më thonë për para, shkonin para diminishtë, shkonin vetëm krye familjarët, edhe u kthenin vetëm ato, tashti momentin e parë që i petë mundësia dhe atje i mere dhe fëmijët, edhe kjo është një ndër arsye që ka radhë në numrin e nxënësve, që është tet i vogël në raport me përpara. Shtëpijat janë parafërsisht ato që kanë qenë, ama numri, do të thonë gjithaj numri që rritet, jo vetëm ai që rritet, por edhe prej këtij numri vjetër merr që kanë ngel kaq pak. Plaku, 83 vjeçar, Mingja Imerli, një malësor i vërtet e me plisë të bardhë, kujton kohrat e mëhershme në Brodec. Sipas tij, më herët skamja ishte më shumë prezente, mirë pa jo, nuk vëreshte për shkak të edukatës, sjelljes dhe respektit që mbizotronte në fshatin Brodec. Po kralloj ke plët, po muhabet më shumë. Qëta jine? Hi plak i kadera, si ja bja kërkush, një colë nuk ja bja sa në plak. E atjerë gjithë kërkush bere qëtë pikto. Kemi laro me kava. Kemi laru me
kual, kemi laro me magjarët. Do kushi e në karomo, pa buk ka ngra. Nuk kanë sale buk të ashtë, për një njërë dhe lekt kjesër. Ma heret, shumice e bashkëvendasve të mi merëshin me blektori dhe bujtësi. Tani këto dhe primtaria në shdukje, kujton plaku i mërli. Qëki pëshate këmë mërënje une, 3.000 copa dhin kishte. Qëta një jetë gjinë një 50 jetë gjinë. 200 e kësor lupë shtjerpa në bishkë. 100 këton katon. Ha, për e plotë. Qëta një në ketë katon një jetë gjinë në 30 lupë jetë gjinë. Si zalash po e ka pas dikollë, gjem 3 kollë. Qëta një jetë gjinë 20 kollë në ketë katon një jetë gjinë. Kote ka bërë rinia. Brodeci nuk ka çmim. Brodecin e duat se duat dhe vetën. Vlerëson kështu ki malësori i sharit, ku atë dhe dashuria është shumë e lartë në zemrën e ti. Gurbet lojkin e kemi pas djenë Beligrad. Shtajnë kanë më rajën në qërë dë njës me bukë sënë frajën. Se do një brodec? Sa duhe? Sa shpërtin tim? Sa duhe shpërtin, qaqen e shatin e duhe. Më herë darsmat organizoheshin shumë më mirë se tani. Nusja merreshte nga krushtit me anë të kuajve dhe jo si tani me anë të veturave. Kujton plaku nga Brodeci, Sherif Hajria. Darsmat me kol, i me nosë dhe i mishe me kol, me krush. E që ashtu, nuk me kjerë, ja. A ishtë maj ma interesant ma... Po qënë, ku dalë në televizi, ato darsla tona, duken si të mëjra, të mëjra të. Si problemet të përdiqme që janë në fshatë është infrastruktura jo e mirë dhe papunësia. Këto një herit janë edhe disa nga shkaqet që banorët braktisin fshatin Brodec. Si që shifni edhe vetë, ndoshta e kini paka, kini ardhë, më thonë gjendja katastrofalit. Rinia pa punë, njerëzit ikin pi fshatit, më thonë se nuk ka infrastruktur, nuk ka... Së di qëfar të them, që kjo është si që shifni në Brodec veçanërisht. Ajo ka fillu ti 2018, dhe me thonë, në mujnë e 2011, se do bëjt mbrenda një mujt deri në mujnë e 2012, i kapi bora dhe kambet edhe, me thonë, deri tash u ka bëjt 5 muje e udhë, ne e kalim shdo dit ati për në punë, që ata që jemi për të shku në punë, dhe me thonë, katastrofal, shdo dit kërët i kimi shkatru, njani prish, kartjerin tjetëri prishat, kemi bo thire deri të ajë ndërmarje cila i ka marrë, është kompetente për atë uudh. Ka qonë një ditë ku ishtë pak ma mirë, e ka hudhë vetëm një kamion grill, dhe me thonë, njënën pjesë tjetër katastrofale, da e shifë një edhe vetë ku do kaloni, dhe me thonë. Zdi që farëtim. Apel, shdo ditë imi të ubo, nuk marin masa asë kush. Veç kur do vje koha për votim, atër vinë na marin masë, edhe në i lajnë krijet magë, si thonë ata, dhe ikin. Mikpritje është një ideal i dashur i rëndësishëm i shoqërisë tradicionale shqiptare. Është krete pa përfitrueshme që me gjithë vështërsitë e mëdha ekonomike në mbar realitetin shqiptar, njeriu të mos pritet mirë. Shqiptarët e kanë mikpritjen të shenjtë e të pa kufishme. E një gjë e tillë nuk ju mungon të asbanorve të Brodecit, të tillë qofshi e të tillë mbetshi për gjithmonë.